Tre ligjvënës amerikanë kanë mbërritur në Shqipëri për të takuar përfaqësues të lartë të shtetit, por edhe opozitës. Mbrëmjen e së dielës ata janë takuar me ministren e Bujqësisë Frida Krifca, kryetaren e Komisionit të Jashtëm Mimi Kodheli, ndërsa nga Partia Demokratike me deputetët Tomor Alizoti dhe deputeten Jorida Tabaku. Kryeministri Edi Rama priti mungjesin e së hënës dy kongresmenët dhe një senatore nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës të shoqëruar nga ambasadorja Yuri Kim. Takimi u zhvillua në ambientet e kryeministrisë, ndërsa Rama që publikoi vetë këtë takim shkruajti se miqësia dhe partneriteti mes së dy vendeve po forcohet dita ditës. Pas ditën e së hënës, delegacioni u prit nga lideri demokrat Lulzim Basha, i cili pas takimit tha se ka marrë mbështetjen për vettingun e politikanëve. Ambasadori amerikan Yuri Kim ka komentuar vizitën e dy delegacioneve të Kongresit të Shteteve të Bashkuara në Shqipëri dhe takimin që patën me kryeministrin Rama dhe shefin e opozitës Basha. Në një postim në Twitter, Kim takimet e tyre me Ramën e Bashën tregojnë se marrëdhëniet e Shteteve të Bashkuara me Shqipërinë tejkalojnë politikën partiake. Kim shton se ligjvënësit kërkuan përparim në sundimin e ligjit duke vënë duke, se ai do të tërheqë biznes dhe investime. Ligjvënësit amerikan vizituan gjithashtu të evakuarit afgan që kanë kërkuar strehim të përkohshëm të sigurt në Shqipëri. Mirënjohje të thellë popullit shqiptar për mikpritjen e tij. SBA-ja është krenare që sheh OJQ biznese dhe vullnetarë që mbështesin atë në nevojë, përfundon statusi i Yuri Kim.